Muharrem, a je mirë o lau jam. Mirë, Mariam. Hajde mërë të përqafi, që e mirë. Shë, shë. Ani kishe po bomë, Marak. Po bomë, jam. Po qysh mësë më bomë, Marak? Jo që për Muharremi në i rushe. Po dhe për ty. Une nuk kam tjetër njëri ma shpirti, veç juve ju kam. E, mërë ta fel, mërë ta fel. Muharremi s'kish pos vlo as pos. Goj, emre, qka thot, s'kam tjetër për pas juve. Mire, ko mërë ta fili? Me se... kanë ke kënë shejhe dhe qitash, me ty a me kanë? Valoh, jo ne kesh me ty, e kë nuk e di me ka nuk onë. Mare, jo, a dëni me më kalzu qka o ka bohat që tu? Jela kalzon ati qka po bohat. Une për t'kalzoj, erdha të shpia, njeri lem në borë, hina në shpi, dyrë qilë, ju kërkun, u bona marak mëre, u bona marak, thash një smut, Muharremi atia. Hajde mërë hina mërë nëse metëm në bërë si ato grotë e këshia. Hajde, hajde hina mërë. Dojë bëllë mirë e ki. Hajde. Fil, atë laja gjaria me gishtë anguja. Për kënë e ki fjallën e rrushe. Për që tolë shqipniz dhe që të katrullo? Jo, valoh e rrushe, nuk më kalon me gishtë anguja heç, veç këtu është ajo. Ku? Këtu është, na të dhome në nej. Muharrem, edhe që kjo boni vaki në shpituna? Për zë rrushe jënë shpit juve, po në shpiteme. Muharrem? Po, po, i rotli. Tafil, bëna do uj. Rushe, po i rushe. E o tafil dhe me më shku gruja. Po i rushe. Rushe, bëna mërë do uj. Qehuj, qehuj, qehuj. Po i rushe. E, rushe. Rushe. Po i rushe. Këfilo. Këfilo e rushe, këfilo. Ej. Muharre. Ku është aja t'jam zirë i fjohtë me rojë? Kadar, shumë përëm! Shumë se qkeli si traktori! Kadar, se e di! Ti din si që bëhet me qkeli une! E di, valo, e di, kadale! Kadale, rrushe, kadale! Kadale më sugut! Kadale! Sa i gare bona! A për një mea? Për një mea dhe? A i gare ka bon? Pa një desë edhe në a i gare bona! Eh! Po t'ja për një me një vësë une bëj qashtu, a? E, mërë ta fila përshen, a përshen që rrushja jame e ko shpirtin e mirë. Rrushja jam nuk din me bo keq, sa qatë e mirë. Po hollave që me i ratë lik ga i herë për din. Nuk dohet brello me bo ajgoret kësia. Dënë me mlumë, pa të dënë me mlumë. Po të qefti me mitë pa mu, po. Hajto Muharrem se ty bënë gjonë së ta gjonë, heq. Për zetë ta fila... Muharrem! Unola, unola. Ta fjell, kalcovlon jam, a është ajo këtu, a nuk është? O, Muharrem, o nuk është këtu. Valohi, bëllë qef kisha posë më konë këtu, për nuk është. Eshi që zuti që nuk është ajo këtu. Edhe kur më sortë jora be. Edhe të paskallon si qyqen rem. O, nuk vjen ajo këtu, jo. Haru e këtë punë. Jo, valohi, rrushe në torë, ne ikem. Bileve që po ishën laf që shmu bo tonë bashkë. Qysh, me neve bashka? Me neve dhe me neve, pse? Korja. Haroje. Nejse, rrushe, që shkesht u kalzu, na kem të ordhë me kërkë njëna, veç kur kanë thirë në telefon në ta peshit një e familje sojna. E mu dasht me këthy kërën urgent me që u, derin të autobus e shkaja e pështëni. Po, dhe po, ju me kërën na kome me autobus. Oj, gru, unë s'kam leje. Aj, s'kam kërë se për leje e marë sa hurë. Marë, valohi, unë e për juve s'jëm të mërzit heq. Mm. Po, jëm mërzit që më shkaj rëvejë, na qa me bose. Përze, uve e mori kuft, edhe kur më s'o këtheft. Mos falë, marë, ashtu. Mos falë, ashtu, se nesra mund është mu boku not me ta. Unë e ku not me ta, kur jë. Marëm, që po këqyra ashtu? Fol diçka? Qo me fol mëre? Dhe na i fjoll ta filit.
Valla ta fel, kërë që bënë vakici ke farë pune. Po? Kë ka shkru, pej vlaznive, mu bëkëshi. Pa një qka mëre, kërë të vjenë vakti edhe bëhem. Po në ves një shpije ke më vlo. Qëre, pse ju për shpije keni a, nuk e keni për mua? Po valla, për shpi. Edhe rrushës jero të legë që ta. Qyre, a për shpije keni a? Mare valohi, vesh mës t'i bjetë legë ma, se për t'ja foli fill. Marem, atë këmë thonë se ta fili ka pore bëllë, ta shë marën shpijën e ri. Rrushë, t'ka ordita me zgjellë, a për dënë shpijën e vjetër vetën, a shpijën e ri e bashkë me rovinën kunotë. Fol, gru, fol, ta ka drejo. A di shka, më sugut në me mdojnë përgjegje. Kujtonu, unë po dalë pak, kujtonu, kini vakt sa doni, e kur t'ju bjen men, më kalceni. Mush menja si marremi s'ka prej gjo me dërveq kur pesha këto mjetet e punës jush i ka vargi se i ka palu e i ka i dis mirë bash mirë po m'vjen ta mor menja si ka punun t'i qka kjo se tam t'u halit e këto Kë ka quaj punëturi, apo dhe i ka me punusët. Marrem, a di që kështu kujtu? Thash, për më vjetë mirë qërë, thash marremi sa mirë tu, i ka vargis mjetët e punës, ka punu me tu për marak. Qëtu mjeta? Qëtu, qëtu? Valohi me t'kallzu drejt lovion. Përveç që t'sakic. Që s'këm qore për e shkyjnë e cëngë, se për nërë thëmë. Të tjera s'ti ka prekë, ma rremi me dërë. Pse më rremi? Ani, si ke prekë, po tash dëna mi morë, edhe dëna më shku atje në ora me punu bashkë. Pas ke arru se që shtu të tranisë, ne jënë ku kërë e shku për Gjermëni. Pa i me thonë drejten këtë gjau që dita, po nejse, po apet për më vje mirë që bile nuk i ke hupë. Hajde ti morëm, shkën rëjtishat, se hajde dëna më shku në ora me punu. Jo, Allah, s'kam të ishat punësën. Qysh mërë s'ki të ishat punës? Jo, Allah. Qysh mërë e vlarë nën ka të në s'ki të ishat punës? Ani, s'ki të ishat punës, po hajde, merë sakicën, edhe përshkojmë në orat jemi punu, hajde. Hajde më sukqyrë, hajde. Për e me kia? Po për e me, valoj, po hajde. Hajde më sukqyrë.